Happy April, happy holy Thursday, yay! Яку є ви хто, де яку є ми відділи пар пер April, де те шогаємо се си дотикалуємо еде кат муай, де кшту че те шогаємо се до штата табу ім еде кат муай тетерен, пастай моїн тетерен, е те шогаємо пастай нга че шури се си дотябуємо. Па гомбарко по важдуємо кімі шум джона партію трегуар, де важдуємо. Ku ju e dini se vjen në mid vit. Vetë që vjen mia të tëna ashtu çika s'më të më hes haj. Çito të ju vjen mia po i di ti poshtë. Poshta ti të kashi nuka, te nuka. Po. Au zo. Ja dhe në cloud, a e shans, da jam dhe Së pari, po do m'ju tregu që to e kam ndryshu, kam bërë qenjë, së pari e kam bërë që ta qenjë, që ka sëtë bukur, e kam vendosë që ta një, ato e kam vendosë manaton, kështu, këtu, të gjitha të cilat kja, vetëm edhe që ta e kam vendosë një, edhe që ta që shtët e kam vendosë në këta, dhe përim bukur që shtët një këto dyja këto, dhe San Antonio, da Padova më duket aty dhe këto për Easter dhe shiko se ka bukur shumë dhe fotografinë e lash aty. Shiko se sa bukur po duket, sa mirë. Shiko edhe se sa bukur po duket koha, mirë, është ngrohtë, fort shumë shumë ngrohtë. Shiko se sa bukur, ne e kemi rregullu këtu mirë shumë dhe shumë bukur nxehtë. Ja ku është edhe Hello April! Ja ku i kemi vendosë tani këtë, është si ka se sa bukur, sa mirë, dhe ja ku i kemi Easter, ja ku sot e gjovedi, Holy Thursday, edhe kështot bukur fantastike. Qëto e kom vendosën një këtë shumë bukur fantastike, si dhe ja ku janë këtu për marsh, të cilët do t'i largojmë, do t'i bëmë, dhe ja ku është Last Dinner, këtu imagine, të cilët e kemi vendosët, dhe ja se sa bukur, po duket fantastike edhe Last Dinner këtu. Ok, i kom vendosë edhe këto, e këto dhe shiko se sa bukur për tukën, sa interesant, fantastike, bukur, mirë. It's April, Easter time, and I have an advent calendar, kështu që number one, a fëshini number one, ku është number one? Të, whoops, it's number one! Ok, të me qirem të gjithë, no? Ok. Mo? Ok, it's number one, edhe është kamioni me zollë! Ok, advent calendar in April and Easter time. Shumë e mirë. Ok, sot është i pari edhe unë e kom një kod qatë këtë që po e mbaj dhe po du me largu këtu dhe po du me vendos tash këta për sëri me Easter deri ka i 15 vjeti kështut edhe pas taj një kod tjetër e vendosi edhe këta tjetër kështut që kështut po e vendosim njëherë edhe këtë pjesën këtu edhe po e vendosim edhe këta. Kjerë në qëtë? Kjerë në qëtë? Kjerë në qëtë? Kjerë në qëtë? Kjerë në qëtë?
Ja pra ku jemi këtu edhe kjo është e tëra gjithë ju që i pëlqeni videot e mia bëni like edhe bëni subscribe për më pa të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alexander Ermansen. Kështu që shihemi tomorrow, tani është New March, New Month, edhe Easter Month, edhe të shohim se si do të kalojmë. Kështu që edhe kjo dhe të shohim.